Priza dhe lëmë për më vonë. Jemi gati? Ok, atëherë mirë mëngjes të gjithve. Mirë se keni ardhur kaq të shumë dënuar, saqë nuk e prisja. Dhe ju falenderoj përzemërsisht në këtë Creative Mornings dhe jam i lumtur sot të jem prezent këtu, mbi të gjitha me një temë kaq interesante, Revri, që përkon edhe me titullin e aktivitetit që është Creative Morning, sepse bëhet fjalë për kreativitet dhe mund të them se jo më mirë se një artist, si të gjitha artistët e të gjitha arteve pamore, vizuale, po ashtu dhe muzikët, mund të apërjetoj më së miri këtë aspekt si që është Revri. Dhe procesi krimtarisë lidhet ngushtë me krimtarinë si kompozitor, ku më pas do kalojnë në disa proces dhe shpjegime se si mendimi muzikor lind nga një letër e bardhë, zhvillohet, materializohet në tinguj, por ka disa procese shumë të ndërlikuara dhe shumë interesante që ne muzikantët i perceptojmë pak më ndryshe, kurse publiku i percepton me ndjesi. Kështu që do ta filloja me një falënderim në radhë të parë, falenderoj Kodin dhe të gjithë stafin për ftesën, Rubinin që u mor personalisht me çdo detaj për të realizuar këtë inskenim të prezantimit tim, Agronin, Joanën për ftesën dhe të gjithë stafin dhe teknikët që u përkushtuan për këtë prezantim. Unë po bëj një prezantim personal, jam kompozitor, quhem Aulon Aqi. Shkollimin tim të shkollës kompozicione i kam përfunduar në Itali, nis në 2001 dhe përfundon në 2012 për një kohë të gjatë, sepse vetë shkolla e kompozicionit në Itali është nga më konservatoret ende e sot e kësaj dite në të gjithë botën, duke pasur një kulturë dhe një traditë shumë të gjatë të shkollës kompozicionit. Përfundova në qytetin e Udines studimet në kompozicion me titull nderi të dyja laureat dhe më pas kam bërë specializim në Mozarteum në Austri dhe një specializim në Bruxelles, ku dhash mësimin konservatorin e Bruxellit, për më pas për të kthyer në Shqipëri, ku sot jam pedagog në Universitetin e Arteve për lëndën e kompozicionit, harmoni, kontrapunt dhe shkrim të shekullit të 20. Një gjithë përfshirje të muzikës duke nisur që nga shekulli 16 deri në ditët e sotme. U ktheva për një arsye të veçantë, përveç familjes, por edhe për të dhënë një kontribut në vend pas thirrjes që u bë për kthimin e artistëve në 2013. Kështu që ju faleminderit edhe një herë të gjithëve. Do ta nis këtë prezantim me një vepër që më përfaqëson, e cila është luajtur në shumë vende të botës, në Sloveni, Austri, Itali, Kosovë, Shqipëri e të tjerë e të tjerë, dhe në Amerikë, titullohet Alter Ego. Është një vepër për një quintet mix. Çfarë do thotë quintet mix? Instrumentat muzikor përfaqësohen nga timbrika dhe aspekte të ndryshme.
Zakonisht ka familje instrumenta, si që janë familje arqeve, ku futen violina dhe gjitha instrumentet me ark, instrumentat me pickim, instrumentat me tastier, si që kemi dhe pianon ose sintetizatorët. Ky është një kuintet mix për flaut, klarinet, violin, violoncel dhe piano. Zgjodha këtë vepër se për tre aspektit muzikor dhe krijues ka një rëndësi shumë të veçantë për mua, por dhe për instrumentistët dhe për dëgjuesit. Para se të dëgjojmë veprën, do të doja të lexoja diçka që kam përgatitur për ju, por jo vetëm, por për gjithë dëgjuesit e kësaj vepre në çdo koncert, ashtu si dhe për instrumentistët. Kjo vepër lidhet ngushtë me temën e sotme, Reverie, që do të thotë daydreaming ose mund ta themi në shqip një ëndër me sy hapur, por kjo ëndër me sy hapur te një krijues kalon edhe nëpërmjet një procesi që ka të bëjë me përsihatjen, që është meditimi. Dhe mbi këtë temë një nga filozofët dhe një poet shumë i rëndësishëm italian siç është Luigi Pirandello ka shkruar gjërë e gjatë mbi temën e përsihatjes dhe maskave, dhe unë këtë vepër e kam kompozuar në një periudhë 6 mujore. Më pas do flas për disa aspekte teknike të vështira në interpretim, por e rëndësishmja është aspekti që lidhet me temën e sotme. Dhe do ta nisa me disa pyetje që ju mund t'i bëni vetes, ashtu si që unë ja u kam bërë muzikantëve dhe personave të cilët e kanë vendosur këtë vepër premier për herë të parë në Itali, në sallën e konservatorit të Udinës. Sa prej jush besojnë se të tjerët i shohin për atë që janë realisht? Sa prej jush mund të thonë që të tjerët e njohin thelbin e qenjes së tyre? Po ju vetë, sa e njihni vetë vetën dhe jeni në gjendje të pranoni se keni hequr maskën e të qenit baba, nën, fëmijë, mësues, nxënës e të tjerë, pra të kaloni një stad përsihatje. Pjesa që do të dëgjoni është një kompozim i lindur si refleksion ndaj bipolarizmit ekzistencial, pra prirjes së çdo individi për të mbyllur në vetë vete dhe të kundërtës, asaj që të shtyn drejt sociales dhe marrëdhënieve me të tjerët. Janë dy forca të shpirtit njerëzor që ndeshen me njëra tjetrën dhe unë i pari jam dëshmitar i tyre. Kjo ide u besohet 7 personazheve, 5 solist, një dirigjenti dhe një kthyes i faqes. Kthyes i faqeve është personi që ne shohim zakonisht në të gjitha koncertet, që qëndron pranë pianistit, por që nuk i japim asnjëherë rëndësi. Kështu që unë kam dashur që në këtë vepër të jepja një rëndësi të veçantë, siç e shikoni është me maskë afër pianistit, dhe në fund është ai që përmbyll gjithë veprën sepse ka një rol të jashtëzakonshëm, se mund të ndodhë një moment i gabuar, tensioni e të tjerë, ku kthyesi i faqes nuk e kthen dot faqen dhe me të vërtet mund të ndodhë një problematik në interpretim. Kështu që është po aq një personazh i rëndësishëm sa vetë muzikantët. Me gjitha të, përpjekja tyre për të bashkëpunuar me njëri tjetrin do të tregoj në të njëjtën kohë dhe anën egoiste, individuale. Ata do të duan që pjesa e tyre të mbizotërojnë mbi të tjerat, duke mos u pajtuar me përpjekjet për të lidhur e bashkëbiseduar me njëri tjetrin. Me pak fjalë, ne nuk arrim të jemi altruist deri në fund, të gatshëm për të komunikuar me të vërtetë. Po ta mendosh holl, askush nuk arrin të kuptojë thelbin, qenien e vërtetë të një personi tjetër. Dhe unë vetë që shkruava pjesët për secilin interpretuesve, nuk i njoh ndodhitë e tyre personale, historitë e tyre, jetët e tyre jashtë këtij realiteti të konceptuar prej meje, të interpretuar prej tyre dhe të dëgjuar prej jush që do ta dëgjojmë në momentet në vazhdim. Me pak fjalë, ata janë maska për mua, ashtu si dhe për ju, por janë maska dhe për veten e tyre, sepse qenia e vërtetë e tyre nuk kapet asnjëherë në tërësinë e vet. Secili prej tyre është bir, mik, vëlla, shok, i fejuar ose diçka tjetër. Dhe çdo njeri prej tyre jeton çdo ditë me maskat e ndryshme që jeta i jep. Dhe maska më altruiste, ajo e violoncelisti që do ta shikni më vonë, do të dorëzohet deri në fund. Do t'i jepet trillimit ose siç do të thoshte Luigi Pirandello, do dorëleceris. Personazhi do të arrijë vendos maskën, aq të nevojshme për të jetuar mes të tjerëve, duke bërë një sakrificë shumë të madhe. Do të shihni dhe pse një maskë mund të hiqet, prapë se prapë në fytyrë mbetet maska e padukshme, që është në të njëjtën kohë dhe më e rënda, maska e përditshmërisë, që çdo njeri prej nesh duhet të mbaj për të jetuar. Pjesa është kompozuar për të treguar pikërisht këto dy pjesë të kundërta që ndeshen me njëra tjetrën. Njëra është energjike, imponuese, që përfaqëson egoizmin dhe në këto momente është pjesa e parë,
Dhe në nga ana tjetër është një pjesë më fluente që tregon altruizmin dhe bashkëpunimin, ku unë e kam përfaqësuar nëpërmjet një kanoni polifonik i cili bazohet në një polifoni minimaliste të jugut të Shqipërisë, që instrumentistët për ta realizuar duhet të ndjekin eksaktësisht njëri tjetrin dhe të hynë në një kohë të caktuar pas njëri tjetrit. Përfundimi i veprës me një koda të pjesës së parë përfaqëson megjithatë fitoren përfundimtare të egoizmit, pavarësisht momentit të dytë në të cilën dukej sikur pjesët do të bisedonin, do të lidheshin vërtet me tyre. Do të lexoj dhe letrën e Pirandellos, e cila lidhet me Përsiatin, nga unë jam frymëzuar nga ajo për të realizuar këtë krijim. Përsiatia është një humner e thellë, e mbushur me fantazma të errëta dhe rrethuar nga dëshpërim mbytës. Rreze drite nuk hyn kur dhe dëshira për ta pasur atë zhytet akoma më shumë në thellësitë e errëta. Ne jemi si ato merimangat e shkreta, që për të jetuar ka nevoj të thurin rjetën e tyre të hollë në ndonjë qoshe. Jemi si kërmit për të jetuar dhe duhet të mbajmë gjithmonë me vete shtëpinë e tyre të dobët, ose si ato molluskët që duan guaskë në fund të detit. Jemi merimanga, kërmi, molluskë të një race më fisnike. Nuk do të donim një rjet, një fole, apo një guask, po një botë vogël ama, për të jetuar në të e për të jetuar me të. Një ideal, një ndjenjë, një zakon, një punë. Kjo është bota e vogël, kjo është guaska e këti kërmili, ose këti njeriu si që quajmë. Pa këtë, jeta është e pamundur. Në momentin kur ti nuk arin të kesh më një ideal, sepse vëren që jeta nuk është që tjetër vetë se një dordoleceri, pa lidhje, pa kurfar shpjegimi, kur ti pra nuk ke mendjeshmëri, sepse ke arritur në atë pikë që nuk e vlerëson e nuk do t'ja dish për njerëzit për sendet, të mungon shprehia. Dhe nuk e gjen kurse puna që bën të përshtiroset. Me një fjalë, kur ti do të jetosh pa një jetë, do të mendosh pa një mendim, do të dëgjosh pa ndjeshmëri, atëherë nuk do të dish çfarë të bësh. Do jesh një udhëtar pa shtëpi, një zog pa fole. Un jam kështu. Unë shkruaj dhe studioj për të haruar vetveten, për të larguar nga dëshpërimi. Faleminderit. Në të vërtetë kjo shprehje finale që kufizon dhe veprën, të cilën do ta mund ta ngrysh pak volumin, ta dëgjojmë dhe të bëj kufizim. Momenti ati kanonit minimalist i bazuar në një shkallë modale i cili kërkon një perfekcion në interpretim se shumë fishohet matematikisht. Okay, kjo ishte vepra, faleminderit. Si që pat dhe nga jo vetëm nga aspektet e muzikës dhe kompleksiteti i të gjitha komponentëve që e bëjnë këtë vepër të vështirë për ekzekutimin, por dhe nga interpretimi dhe fakti që instrumentistët dalin me maskë në skenë dhe në një moment të caktuar ku e kanë të shkruar çdo lëvizje në partiturë, përveç shkrimit muzikor që e kanë të detyruar të lexojnë, por dhe aspektet e hapave dhe kohën që duhet të hynin me njëri tjetrin, sidomos në momentin e dytë të kanonit, e bënte akoma më të vështirë këtë vepër. Por vështirësia nuk qëndron vetëm tek ekzekutimi, por vështirësia qëndron edhe tek krijimi, sepse unë e kanë konceptuar këtë vepër fillimisht për ata muzikantë, pra u futa në rolin e tyre, pra në një lloj reverie duke kuptuar dhe brëndësinë e çdo instrumentisti, duke i njohur ata sidomos nga aspektet personale të interpretimit të ekzekutimit, duke marrë parasysh dhe aspekte çfarë instrumenta luajnë, të tipologjisë, por edhe çfarë
hapsire kanë për të ekzekutuar disa momente, si që se për shumë ajo përplasja e violoncelistit, i cili ishte ai që u detyrua të thyente atë aspektin e altruizmit, tek momenti dytë polifonik, duke u këputur teli violoncelit në sken, u detyruar që të luante një aspekt polifonik, që do të thot me dy zëra njëkohësisht në instrumentin e violoncelit, në një hapësirë shumë të madhe, që do të thot në mungesë të një teli, ai bënte atë çfarë bënte në dy tela të afër, do ta bënte në dy tela shumë të largët. Pra duhet të kishte edhe një shtrirje të pozicionit të dorës shumë të madhe. Dhe gjithsesi e arrin nëpërmjet studimit, ashtu siç ishte edhe përkufizimi i fundit i letrës së Pirandellos, që thoshte unë përhumbem duke studiuar. Dhe këtë proces krijimtarie një krijues, një kompozitor e ka gjithmonë në nisje, sepse si do të shohim më pas një shembull ku çdo gjë nis nga një fletë e bardhë dhe ajo materializohet. Duke marrë parasysh këtë koncept, doja të bëja një pyetje në qoftë se mund të mendojmë që të japim një ngjyrë tingujve, cila do të ishin këto ngjyra. Unë do të bëj një përkufizim shumë të thjeshtë, jo teknik, sepse nuk të... Ok, në alfabetin ndërkombëtar, notat la, si, do, re, lexohen ndryshe në gjuhë ndërkombëtare, anglisht, A, B, C, D. Ne përdorim sistemin italian të notave, që kemi do, re, mi, fa, sol, si, ndërkohë i vendosa me A, B, C, D. Kandinsky dhe Scriabin kanë bërë një përkufizim i cili nuk është absolut, normalisht, sepse ngjyrat, përsa thuhet që ngjyra, për shembull ngjyra e kuqe ka një frekuencë të caktuar të cila pasqyron energji brillante të tjerë, ky është një përkufizim gjithmonë artistik dhe jo i konstatuar fizikisht. Kështu që mund të themi që në frekuencat që kanë nota la, si, do dhe re, përkufizohen me ngjyrat jeshile, kjo është në fakt një celeste në gri e kuqe, dhe nota re, një ngjyrë të verë duke shkuar deri tek një e gjelbër. Në qoftë se unë do t'i luaja këto nota, siç është nota la, mbi të cilat mund të vendos tonalitetet majore ose minore, që një përkufizim shumë të thjeshtë, majore janë ato që përkufizohen nga një hapësirë më e gjerë, një interval terce majore në fillim, dhe është, në qoftë se marrim notën do, e cila është e kuqe si ngjyrë, dhe unë luaj këtë. Në tonaliteti minor, ashtu si që kanë dhe ngjyrat minore dhe majore, do të tingëlloj e tillë. Më e mbyllur pra, besoj se diferenca është e dukshme midis këtij akordi, më të zjartë dhe më të mbyllur. Por në qoftë se do të bëja të njëjtën gjë tek tonaliteti i notës si, dhe do të zgjidhja për shembull tonalitetin minor, në krahasim me këtë, në qoftë se do të thoja, mbyll një sytë dhe çfarë ju përjeton ndryshimi midis një tonaliteti, për shumë këti, kush ju jep gëzim dhe kush ju jep më energji negative, ose trishtim, nga këto të dyja, cila do të ishte për shumë.
E dytë, absolutisht, që është kjo një gjë që është provuar dhe sprovuar dhe pikërisht nota si dhe tonalitetet që ndërtohen në notën si, qoftë minore dhe majore, kanë një karakteristik shumë të dhimbshme, paraqesin dhimbje, dramaticitet e tjerë. Dhe në fakt, në periudhën romantike, kompozitorët që kanë përdorur këtë tonalitet dramatik, ka qenë Simfonia e Schubertit në si minor, e cila është një nga pjesët më dramatike të muzikës, e kësaj periudhe. Schumann në një lid dhe mesha e baut, para në si minor. Pra, kompozitorët kanë zgjedhur notën si dhe tonaliteti minor, sidomos të notës si, për të përkufizuar një ndjenjë dramaticiteti, dhimbje, zakonisht e përkufizonin edhe me vdekjen, dhe në regjistret e poshtëm të instrumentave, për shumë si që mund të jenë instrumenti i violoncellit, i vini notën si në regjistrin e poshtëm të frekuencat e ulta, për të përkufizuar një ndodhi, një dramaticitet, një vdekje e të tjertë. Ashtu si qëtash, nota do është përkufizohet përgjithsisht nga të gjithë artistë dhe muzikantët tjerë në tonalitetin do major, më brillant, me ngjyrë, me një ndjesi pozitive, hare, gëzim dhe zakonisht ka shumë vepra shumë të thjeshta, që të cilat janë kanë këtë aspektin e shoqërimit, e gazit, hares, interpretimit të cilat të qojnë në një stadë ndjesie pozitive. Po të shohim notën re, i jep një përkufizim të një ngjyre të verdhë, e cila është midis pozitivitetit dhe energjisë pozitive të tonalitetit të dos, dhe një ngjyre tjetër e cila është më dark dhe më mbyllur. Më pas do të jap shëmbujt se si unë personalisht kam zgjedhur disa tonalitete dhe ngjyra në disa vepra të cilat përkufizohen se më pas hynë dhe ndjesit dhe imaginata. Pra, në qofë se një krijues ka një flet bosh dhe do të nisë një vepër, në rastin konkret këtu kemi regjizorin Enkelet Luca, me të cilin unë po bashkëpunoj për një film, që më pas do të ne hapë eksperiencën e bashkëpunimit me njëri tjetërin dhe me aktoren, një nga aktoret protagonistet të filmit. Dhe aty do të japë shumë ullin konkret se si unë, si krijues, kalova në një stadë revri për të kuptuar ndjesitë e regjizorit, por jo vetëm, në përmjet skenave të filmit, të cilin e kam parë me 10 herë, për të përjetuar atë situatë të gjendjes shpirtërore të një aktori, por që në të vërtet për mua nuk është film, sepse për mua është si ndodhi e vërtet, sepse duhet të futem në brendësi. Dhe këtu kaloj tek fakti që për mua stadi revri do të thotë që të ndjesh zërin e brendshëm. Si arrihet kjo? Muzika na fal diçka të jashtëzakonshme të dëgjojmë. Por ne muzikantët dhe kompozitorët kemi një ndjesi absolute për të dëgjuar dhe atë çfarë ndodh midis notave muzikore. Pra në një partitur, në qoftë se unë kam arritur në procesin e kompozimit nga një flet bosh të arrinë një stat të tillë, kjo ka një rrugë shumë të gjatë për të arritur deri këtu. Pra, duke dëgjuar heshtjen, duke dëgjuar notat, pauzat, shumëzimin, matematikën, por gjithçka është e lidhur me emocionet, si në rastin konkret në skenën e filmit që do e pasqyrohet pak më vonë. Pra, unë arritu të dëgjoj dhe heshtjen që ndodhet midis notave. Kjo heshtje më bën që të dëgjoj zërin e brendshëm për të përjetuar situata dhe ndodhit personale ose që kanë të bëjnë me emocionet për t'i pasqyruar në nota dhe në frekuenca muzikore. Do të bëj vetëm një përkufizim të vogël në lidhje me frekuencën dhe se si e perceptojmë tingullin. Se di pse.
Mori? Si? Eu nu cred. Ska aici. Ok. Ești Hia. Pra, në qofë se ne dëgjojmë një tingull, këj tingull ka një frekuencë të saktuar. Në qofë se marrim instrumentin e violoncelit, që është kuajtur për instrumentin e violoncelit, kjo gjë që ndodhë me tingullin është shumëfishimi i tingullit të një trupi vibrues, çfarë do lloj trupi që të jetë, përveç sintetizatorve, si që është një instrument që është elektrik. Në të gjithë trupat natural, ku prodhojnë dhe instrumentat muzikor, çfarë do lloj teli i të ndosur e të tjerë, ka një frekuencë të caktuar. Në qoftë se ne thjesht e prekim këtë tel, a i thyet dhe shumë fishohet në shumë fishin e tingullit të ti bas. Dhe në qoftë se një njeri që thjesht dëgjon një muzikë, dëgjon pa këtë koncept, për një muzikant ose një person të kualifikuar në aspektin e tingujve, dëgjon dhe shumë fishin e tingujve të këti tinguj, cili është dy fishimi i vet tingullit të parë, gjysma e tingullit dhe dy fishimi në një regjistër më të lartë, një frekuencë më të lartë dhe të gjitha notat e tjera. Pra kap, të gjithë këto tinguj ndodhen të gjitha këto frekuenca brenda tingullit bazë, që është ky. Pra gjë e cila të ndihmon akoma më shumë për të pasur një horizont dhe një gamë të gjerë tingujsh, që në konceptin e krijimit, në mbi vendosje, instrumentash, timbra, ngjyra, frekuenca, kjo bëhet akoma më komplekse, duke marrë parasysh dhe këto proceset tingullit. Gjë që për një krijues, si ritmi, dinamikat, timbri, frekuencat, shumëfishimi, e bëjnë një pjesë arkitektonike një partitur. Pra nuk është thjesht një shkrim muzikor, por është një vepër e mirë menduar, e ndërtuar, qoftë nga forma dhe nga aspektet muzikore, por e lidhur gjithmonë me emocione dhe me ndjesitë. Pra, në çfarë do lloj momenti, kompozitori kalon në një stad reverie, sepse duhet të përhumbesha me të vërtet, nuk po e shpjegoj ato momente, por për të shpjeguar që një ndodhi kaq dramatike, e një personazhi të tillë që ka përjetuar me prindrit e të tjerë, si mund ta kthej nëpërmjet muzikës në një emocion që publiku të përfshihet totalisht në një ngjarje që personalisht i ka ndodhur, unë i thash regjisorit Brëm, që i ka ndodhur dhe një shoku tim të ngushtë në klasë, që kam parë një tragjedi shumë e madhe në Otranto, dhe si mund të përfaqësoj nëpërmjet muzikës kujtimet e tij të vegjëlisë në një moment kaq tragjik, ku kanë humbur gjithçka dhe nëpërmjet një muzike të cilën ai i drejtohet parajsës, si mund ta realizoj nëpërmjet tingujve, ndjesive të tjera që të jetë realisht e përputhshme me skenat e filmit, sepse nëse mua më kërkon dikush një vepër muzikore për orkestër, okay, e di që është orkestra datit të operës, janë këta muzikantë, këta kanë këto kapacitet, e ndërtoj si një pjesë arkitektonike, duke marrë parasysh të gjithë kapacitetin e instrumentistëve, orkestrës në dispozicion e tjerë. Por tek skenat e filmit është diçka që ka të bëjë me ndjeshmërinë. Dhe do të luaj vetëm disa momente të temës ku protagonisti përhumbet në kujtime dhe gjithë skena është në kujtimet e vegjëlisë. Zgjodha notën re, sepse nota re, se dhe si ngjyrë, si të thash, ishte verdhë në jeshile, që dikush tjetër e përkufizon dhe me timbrin se ngjyrat përkufizojnë përveç notave, po dhe përkufizojnë me timbrin e instrumentave, e cila është një aspekt shumë i rëndësishëm. Për shembull, korno ka një timbër tjetër, violina ka timbër të butë, të gjithë instrumentat e arqeve kanë timbër të butë. Dhe pikërisht në këtë temë, në këtë skenë të filmit, unë kam zgjedhur violinën e shoqëruar me pak nota të pianos për të përkufizuar ndjesinë e përhumbjes në kujtime, dhe kjo vjen shumë butë me violinën e cilat luan në notën re të impostuar, më të themi, në tonalitat re, që i përkon dhe instrumentit të violinës, ashtu si që kam përkufizuar dhe ngjyra e verdhë në jeshile përkon me instrumentin e violinës. Thank you.
po e përsëris, dhe u kërkoja që të gjithë mbyllnit syt, dhe dikush më pas kush do të doj të m'jap një ndjesi kujtimesh ose një moment reveri, çfarë mund të përjetoj nëpërmjet kësaj frekuence, unë pak a shumë e thash, por gjithsesi secili mund të ketë atë ndjesim personale. Po e luaj 2-3 herë në moment. Ok, Ioana. Me qëtë e më të vokërë. Jo, se pas ishte e para që u përhumbë në një moment. Në fakt, një pjesë e kujtimeve më të rëndësishme të filmi është afër detit dhe dhe ky procesi që kam zgjedhur. Po, atë po thoja. Dhe arpezhi që kam zgjedhur që kalon është një ndjesi e një dallgë të lehtë. Dhe një skenë në film, në të vërtetë është zhurma e dallgëve në breg të detit, siç është dhe skena te foto e fundit, që është një nga momentet më të bukura për mua, ku aty me të vërtet kuptohet filmi se çfarë ndryshe do të kaloj në një temë tjetër, në një tonalitet në të cilin unë do luaj dy vepra, që unë e kam për zemër kohët e fundit, është nota fa në të vërtet, dhe është tonaliteti fa minor, që kam shkruar shumë vepra kohët e fundit, dhe, se është pak misterios, o shumë intim, edhe shumë melankolik. Tema tjetër e filmit ka të bëjë me një kërkim në vetë vete, një breng, një diçka e pa realizuar, një ndoshta dhe ndjesi negative me vetëm për mos të qënë i realizuar e mos të qënë mirë me të tjerët, pavarësisht ndodhive që në ndodhin të gjithve në jetë. Dhe se si mund të realizoja këtë aspekt, doja u them pak më vonë, por më parë po e luaj, sepse është një proces. Është një moment reflektim, intim, por gjë më e rëndësishme është që në momentin e parë që u kontaktuam dhe u lidhëm në Skype me regjizorin, kapi thelbin asaj çfarë unë kam dashur të bëja muzikalisht. Është nota la bemol, midis ky insistimi të kjo notë, e përkufizoi skenën, si pas regjizorit, në një kërkim të gjetje të diçkaje që as vetë protagonisti nuk i jep dot shpjegim. Pra është një breng, një diçka që gjithmonë kërkon të rrotullohet drejt asaj, insiston në këtë notën.
kem ide aktore në thash protagonistësh. Ku insistimi gjithmonë te kjo. Okay, tema pastaj zhvillohet në mënyrë më të shndritshme ku shkon drejt përfundimit të filmit, e cila do të shfaqet në skenat finale dhe hapet. Janë thjesht kategori muzikës që janë ndjesi. Dikush mund të thotë Einaudi, janë Tirsen, ka shumë kompozitor të tjerë, të cilat është për shumë kompozitori që ka bërë kolonën zanore të filmit The Piano, që të gjithë pastaj kompozitorët e tjerë pothuajse kur dolin interes të kompozitorëve të shkruanin sidomos muzikë vetëm për piano, për kolona zanore të filme, morën për bazë edhe filmin The Piano. Diçka tjetër në lidhje me përjetimin, shumë nga jush njohin veprën që unë kam kompozuar, e cila titullohet Shi Lotësh. Aty është një moment komplet revri, sepse e kam krijuar, kjo vepër është luajtur për orkestër harqesh, fyell, cyl dyjare dhe piano. Pra ndërthurja instrumentave tradicional me klasik, në kontekst të tillë ka funksionuar shumë sepse fyelli i jugut të Shqipërisë metal që bën një frekuencë pothuajse si një lum që rrjedh, i bashkuar me tingujt e pianos që imitojnë shiun, ka qenë një nga krimet më të veçanta që unë mund të kem bërë dhe që ka rezultuar me të vërtetë i suksesshëm në ndërthurjen e timbrikës. Tani nuk e luaj dot me fyll, sepse duhet edhe fylltari, i cili është mjeshtër i madh, por dua të përshkruaj atë ndjesi që unë përjetova në një moment revri, kur kam ideuar këtë pjesë, ishte një moment që kishin filluar pikat e para të shiut, dhe u gjenda rastësisht në një ambient ku unë po luaja në piano, dhe për te i piano si ishte xhami, dhe ishte thjesht një zonjë e vjetër në mosh, që po kalon të pa çadër, duke filluar ato pikat e para të shiut në një moment fillim pranvere. Dhe thjesht për të përkufizuar në ndjesinë time, por me kapacitetin e instrumentave që na jep bota e bukur e tingujve, për të afruar publikun që të përjetoj të njëjtën situatë në përmjet muzikës, ndjeshmërin ose shiun, si që janë fenomenet e natyre. Se unë e thash që te krijuesi, revri do të thotë që ne të përhumbim, duke më bën një pyetje si e përkufizon revri në nivel kombëtar. Për mua në nivel kombëtar revri do të thotë që unë të përhumbem në ato aspektet vendit të cilat kanë identitet, siç janë natyra, relievi, deti, peizazhi, historia, familja e të tjerë e të tjerë. Kështu që në nivel kombëtar për mua si krijues janë të gjitha aspektet e përditshmërisë që ne i prekim qoftë në punë, por qoftë edhe duke përhumbur nëpërmjet natyrës që na dhuron, siç është deti, era, mali e të tjerë. Dhe po luaj vetëm disa fragmente të pjesës Shi Lotësh për të dhënë këtë mesazh se si realisht ndoshta shumë nga ju mund ta përjetojnë si shi, dikush ndoshta jo, por që përgjithsisht ka dhënë këtë efekt tek publiku. Thank you.
janë. Dhe faleminderit. Kjo është një vepër që është luajtur masivisht dhe karakteristika është që zakonisht koncertet që unë organizoj janë të muzikës kontemporane, të cilët gjuan veprën Alter Ego, por për arsye dhe për afrimin me publikun, luaj dhe vepra të tilla siç është dhe vepra She Lotus, ndonjëherë me kuartet harqës, me fyell, me cylën, dhe efekti që bën te publiku është i menjëhershëm, ndoshta se mendoj se dhe titulli dhe ai përkufizimi për jetimi që un kam bërë për të hedhur në notat ndjesi për të përshkruar shiun ato pikat e shiut, ndoshta i bashkon të gjitha elementët për të afruar te publiku dhe për ta përjetuar këtë aspekt. Kështu që nuk e di nëse ndodhi e njëjta gjë edhe tek ju. Dhe të bëja edhe një test të fundit, po që të jeni pak më të lirshëm edhe më të... Do të luaj një fragment në një tjetër tonalitet, në si bemol, ku më ka ndodhur një histori shumë e veçantë, që dikush që e dëgjoi në Itali, gjeti eksaktësisht titullin e veprës, nuk e di si ndodhi, por që për mua ishte një gjë shumë e rallë. Zakonisht i afrohen, siç është një vepër tjetër që kam titulluar Ran, që duke vrapuar ka këndjesin, ose ajo e detit, lumi, por në këtë rast, për këtë fragment, më ndodhi me të vërtet shumë me çuditshme se si... Dhe dhe shpjegoj procesin e krijimit edhe pse. Kështu që, nuk e di, do të dëshiroj edhe njerë të mbyllni sytë dhe se cili të jepte një përkufizim të ndjesive të. Ajo që mund të them është që tu ka një rotullim të gjithë këtyre arpezheve që rotullojnë në vetvete dhe nuk e di çfarë ndjesit. Muzika e ka këtë forcë, se që ndonjëherë preferojmë që mos të flasim ose më saktë tu ka shumë miq që më njohin, por ka nga disa nga ata që më njohin realisht nëpërmjet muzikës. Që në vite kanë ndjekur të gjitha aspektet, proceset, koncertet e tjerë, dhe më thonë që kur je në muzikë, dukesh totalisht, me fjalë si një kub transparent, ku në përmjet tingujve të tu, gjuhës tënde muzikore, kuptohet dhe se si je. Kjo gjë më ndodhi para dy javësh në qytetin e Barit. Kisha një koncert dhe luajta disa vepra të mia, ku kishte shumë personalitete dhe njerëz të një eksperiencë muzikore shumë të madhe, sepse ishin të një moshe të caktuar, të cilët, sipas tyre, pa më njohur, nëpërmjet muzikës, përkufizuan disa karakteristika të karakterit tim, nëpërmjet disa veprave të cilat, siç ishte She Lotus e të tjerë. Ky fragment nga kjo vepër titullohet Lule Dielli, dhe në fakt, prandaj thash Joanës që më shumë se Lule Dielli për konceptin që the, e përkufizon atë ndjesi, besoj, dhe është ky rezatimi dhe kjo lule dielli që rotullohet në vetvete, dhe këtë kam realizuar pas nëpërmjet këtyre pasazheve. Kjo është gjithmonë një rotullim për të përkufizuar atë lule e dielli që kthehet gjithmonë nga dielli, dhe kjo është me orkestër arqësh e të tjerë.
Kështu që ky ishte prezantimi, përkufizimi i krijimtarisë, i procesit të krijimtarisë, i ndjeshmërive nëpërmjet dinamikave, ngjyrat, timbrit e të tjerë, arkitekturës muzikore. Nëse keni një pyetje, jeni të mirëpritur.